Arestuat një personi që në kërkuar për llogaritë të drejtësisë gjermane, strukturat e drejtësisë së policisë së qarkut të Gjirokastrës në ndrejtimin e strukturave të departamentit për krimin e organizuar dhe krimet e rënda në drejtorinë e përgjithshme të policisë së shtetit finalizuan operacionin policor të goduar Rauber, ndërsa në praja ka rënë i shumë kërkuari Claudius Dervishi. 35 vjeçari Dervishi ishte në kërkim ndërkombëtar pasi akuzohet për krim grupi të strukturuar kriminal dhe për një sërvjedhjesh në Gjermani. Gjykata e krimeve të rënda Tiranë në bazë të letër porosisë nga Gjermania ka dhënë masën arrest në burg për Claudius Dervishi nga Zhapokika e Tepelenës. Ndërkaq policia vendosi masën e sekuestros për një sër objektesh në pronësi të Dervishit, të dyshuara si asete kriminale konkretisht për një fabrik vaj, një plantacion ullinsh, një hotel dhe tre automjete.